Shikues të News24, mirëmëngjes, do të jemi së bashku në këtë ditë të diel për të njohur me Shtypin e shkruar me titujt më të rëndësishëm të gazetave në vend, dhe si gjithmonë do ta nisim me gazetën shqiptare. Njihemi me titullin kryesor të saj: Devi Kasmi, javuri armë në kokë vrasësit të tij. Pra pas skenat e krimit, viktima ka dyshuar, por më pas e la të lirë killerin grek. Dëshmia në polici e ish efektivit forcave speciale greke, kush është Aurel Hoxhallari, i dyshuari si organizator dhe çfarë fiksuan kamerat e sigurisë. Me këtë shkrim hapet gazeta shqiptare për ditën e sotme për të vijuar më tej me të tjerë tituj të rëndësishëm të saj. Kokain dhe heroin, 7 vetë në pranga, është një tjetër shkrim i faqes 12. Operacioni Forca e Ligjit, agjentët e infiltruar zbuluan bazën e drogës. Kush janë të arrestuarit në Shkodër, disa prej tyre me precedent penal, shohim dhe në foto nga Senat Nikëshiqi, do të mund të lexoni pra në faqen 12 të gazetës shqiptare. Flet koloneli Muslim Pashaj, deti duhet një ekip me miratimin e presidentit, të shkrimi i faqes 4. Ceremonia në faqen 7, viti i parë pa dritërojnë, Sadia, ai më jep forcë dhe kurajo për jetën, është një tjetër shkrim i faqes 7 të gazetës shqiptare. Në faqen 6 do të mund të lexoni majoranca, lëvizjet në kryesinë e Partisë Socialiste, kush ikën dhe kush vjen në drejtim. Nga Shaban Murati, mbi romanin të ftuar në rrethin e 10 të flutura Açkës, së shkrimi i faqes 11. Për të vijuar më tej me të tjerë tituj të rëndësishëm, shohim ekonomi, tatimet, emrat e 127 bizneseve që morën gjoba për kasat dhe kuponat, e lexoni në faqen 8. Në suplementin Milosau do të mund të lexoni: historiani i ksenofobisë skajshme, Oliver Schmidt, më kanë fyer dhe kërcënuar pas librit për Skënderbeun. Nuk kam shkruar se Kastrioti ka origjinë të pastër serbe. Ofendimet, njerëzit u nxitën nga Kadare, nga Benandoni, e lexoni në brendësi të suplementit Milosau të gazetës shqiptare. Opinioni i ditës në faqen 21 nga Jorgji Kote, vit rekord me 30 data jubilare. Si dhe nga Pëllum Karameta, planifikimi 6-3 si risi kurikulare, është shkrimi i radhës i faqes 22 të kësaj gazete për këtë të diel. Kemi përfunduar kështu me gazetën shqiptare, shohim tani panoramën. Flet drejtoresha, administrata nis hetimi për spionët e sigurimit, është ky shkrimi kryesor i faqes 6 dhe 7 të gazetës Panorama. Intervista Genta Sula tregon shifrat e zyrtarëve që kanë kaluar filtrin e autoritetit. Si do të ndryshojë ligji dhe hetimi për deputetët dhe diplomatët, e lexoni pra në faqen 6 dhe 7. Eci më tej, vrasësi grek klandestin në Tiranë, zbardhet sheri 3 ditë përpara atentatit. Viktima e kërcënoi me armë në kokë. Vrasja e Devi Kasmit, si u rekrutua killeri nga Greqia në Shtypin, ku u gatua vrasja rrethuar nga kamera sigurie, është ky shkrimi i faqes 2 dhe 3, si kundër e shihni të pasqyruara edhe nëpërmjet fotove, është viktima dhe autori i këtij krimi të rëndë të ndodhur pak ditë më parë. Kapen 2,2 kg kokaina dhe balerina, si u arrestuan 7 trafikantët në Shkodër, e lexoni në faqen 9. Në faqen 11 të gazetës Panorama do të mund të lexoni: vendimi, parku i Butrintit rritet me 40% çmimi i biletave. Vath në vesh nga Edmond Tupja, ngre halucët, është shkrimi i faqes 21. Opinion zhurm sa shumë zhurm nga Rezana Konomi, e lexoni në faqen 20. Opinioni radhës, avionit për në Europë nga Rinasi apo Podgorica, është një tjetër shkrim të cilin do të mund ta lexoni në faqen 21. Ndryshon skema për punësimin e mësuesve, si do të testohen ato, është ky një tjetër shkrim. Udhëzimet e këtij testimi do të mund t'i lexoni në brendësi të faqes 8 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Ish ministri i mbrojtjes kapitulli i ri me Greqin, kufiri detar, Pashaj tregon hilen, thembra e Akilit shkëmbi barketa në faqen 4. Kemi përfunduar kështu me gazetën Panorama, përcollëm tek ju titujt më të rëndësishëm të saj. Shohim tani Kohajon. Është gazeta Kohajon, e cila hapet me shkrimin majoranca në ankthin e zgjedhjeve të parakoshme.
Edi Rama mund të kap në befasi opozitën, si dhe të shkoj në zgjedhje politike, fill pas përgjigjes negative të Bashkimit Evropian në maj të këtij viti. Është ky shkrimi i faqes 3 të gazetës Koha Jon. Skenarët që e trëmbin Partinë Socialiste dhe për rrëzimin e qeverisë, skandalet qeveritare, protestat e opozitës si dhe refuzimi i hapjes së negociatave, është ky shkrimi kryesor i kësaj gazete. Do të vjojmë mëtej në faqen 4. Protest përpara kryeministrisë. Qytetarët kërkojnë transparencë për marrëveshjen me Greqinë. Në foto, sikundër shihni edhe pamje nga protesta e qytetarëve dje në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të vjuar mëtej. Ministri Xhafaj bashkëpunim me Maqedoninë për luftën kundër drogës dhe terrorizmit e lexoni në faqen 16. Shihni ministrin e brendshëm Xhafaj me homologun maqedonas Oliver Spasovski. Është pikërisht kjo foto e shkrepur ditën e djeshme në Ohër. Në faqen 2 do të mund të lexoni protesta për detin, testi për lirinë faktike të medias nga Nikol Lesi. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi, kjo qeveri është telekomand në dorën e krimit, e lexoni në faqen 6. Deputeti i Partisë Demokratike Oert Bylykbashi, Rama ka nisur inkuizicionin në drejtësi. Analizë çfarë nuk shkon me protestën e djeshme të Tiranës, me atë të Athinës sot nga Herion Mesi, e lexoni në faqen 5. Një vit pa dritërojnë, Sadia Golli çdo ditë e kaloi me dorëshkrimet e tij në faqen 12. Ministri Damian Gjiknuri, investimi 13 milion euro në gjirin e Lalëzit për kanalizimet, është një tjetër shkrim i rëndësishëm i faqes 10 të gazetës Koha Jon për ditën e sotme. Kështu kemi përfunduar edhe me gazetën Koha Jon për të vijuar me gazetën Sot. Pas arrestimit të Xhikës, Rama mesazh socialistëve. Shumica e drejtorëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim do të kenë fatin e tij brenda vitit të rikthejë militantët që na mori Meta. Është ky shkrimi i faqes 2 dhe 3 të gazetës Sot. Eci mëtej marrëveshja Xhafaj Marku, deputetët e Partisë Socialiste PDLSI në panik nga lufta ndaj korrupsionit, po i fusin shkopin në rrota reformës në drejtësi, është shkrimi faqes 7. Në faqen 10 do të mund të lexoni pensionet për minatorët, qeveria programon shtimin e kategorive të profesionistëve që përfshihen në punët e nëntokës, ja kush përfiton nga skema, e lexoni në faqen 10 të gazetës Sot. Ahmed Pasha në teatr dhe kinema, më shumë se vlerat, po afrohet klientelizmi. Një tjetër shkrim i faqes 18. Në faqen 20, Eduard Prodani, procesi zgjedhor në FSHF i pandershëm, lista e delegantëve plot me alien, është ky një tjetër shkrim i gazetës Sot për këtë të diel. Pushtetarët tentativa për të shpëtuar pasurit korruptive investojnë mijëra euro në bizhuteri floriri dhe diamanti. Identifikohen shpenzimet jashtë vendit, e lexoni në faqen 4 dhe 5. Vettingu jep rezultatet e para brenda 2 javësh. Gjyqtar dhe prokuror merren në pyetje për aferat me vendimet dhe pronat e dyshimta. Është ky pra shkrimi i radhës i kësaj gazete. Në faqen 12 dhe 13 do të mund të lexoni biseda Stalin Hoxha, diktatori shqiptar i friksuar për sulme ushtarake nga fqinjët. Kreu i BRSS jepte udhëzime për spastrimet në parti si dhe zhvillimin e bujqësisë. Është ky shkrimi i faqes 12 dhe 13. Del lista mbi 400 vende të lira pune për infermier, mami, laborant e fizioterapist. Ndarja sipas qyteteve. Në faqen 9. Komenda analizë në faqen 16 dhe 17 do të mund të lexoni. Jepët detin kos tjetrit tani i fryni, është ky shkrimi radhës nga Artan Duka. Kabardhyl Bejko do të mund të lexoni të dorëhiqet gjithë populli shqiptar, një tjetër shkrim, si dhe protestat e opozitës, si kaba me klarinet, është shkrimi nga Luan Kurti, e lexoni në gazetën Sot. Afera me Rapiskan, kompania e gatshme për bashkëpunim në zbulimin e shkeljeve në kontratën me qeverinë Berisha, sekuestrohen dosjet
është shkrimi I radhës I faqes 6 të gazetës Sot për këtë të diel të datës 4 shkurt. Kemi përfunduar me gazetën Sot, hidhemi tani te gazeta Tema. Shohim titullin kryesor të saj, Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, një sulm pas arrestimit të Dashamir Xhikës. Monika Kryemadhi kërcënon prokurorët me dosje korruptive, e lexoni në faqen 4 dhe 5, ky është shkrimi kryesor në fakt I gazetës Tema për këtë të diel, për të vijuar më tej me të tjerë titull të rëndësishëm të saj, në faqen 3 do të mund të lexoni ka ardhur vizita e kufitarit, si dhe disa gënjeshtra mbi detin dhe fushat më të mëdha të gazit në Mesdhe nga dashnori I detit, është ky shkrimi I faqes 3 pra të gazetës Tema. Pse po shtrenjtohet Tirana, kullat mund të arrijnë deri në 4.000 euro për metër katror, shkrimi I faqes 10 dhe 11. Si dhe pse u fshe imazhi Ahmet Zokut në kartmonedhën shqiptare në vitin 1939, është një tjetër shkrim I faqes 10 për të vijuar më tej me analizën nga Merobaze, hetimet mbi rapiskan në Albania dhe një $2 milion pa adres, e lexoni në faqen 8. Nga Myslim Pasha, këta njerëz do të mbrojnë integritetin e Republikës së Shqipërisë, e lexoni në të njëjtën faqe të gazetës Tema. Në faqen 9, nga Alfred Peza, kur krimi I paraprin proceseve tona integruese, është një tjetër shkrim I gazetës Tema për ditën e sotme, si dhe nga Spartak Ngjela, do të mund të lexoni. Arta Marku, zonja e fortë që do të hyjë në historinë e Shqipërisë, është shkrimi pra I faqes 9 të gazetës Tema. Majlinda pasqyra që duhet thyher në faqen 6 dhe 7, nga Melinda Bregu është ky një shkrim I faqes 6 dhe 7 të gazetës Tema për të vijuar më tej. Antena brenda familjes, Kunati flet për akuzat ndaj Andi Tomos për rrugën e Kombit. 3 komplekset e Sali Berishës që nuk e keni ditur kur, e lexoni në faqen 5 të gazetës Tema. Kemi përfunduar kështu me gazetën Tema për të njohur tani me titujt më të rëndësishëm në fakt të gazetës Panorama Sport. Shohim gazetën Panorama Sport. Vllaznia në kaos, Gjoka me Skënderbeun, largojmë krizën. Është ky shkrimi kryesor I gazetës Panorama Sport. Daja pret fitore dhe bonus nga Kuksi, nuk përsëritet luftëtari në faqen 4 dhe 5. Shtohet ankthi mbijetesës, trajneri shfryn për rrogat, s'të jep njëri kot. Daja pret fitore është shkrimi pra I faqes 4 dhe 5, si dhe bonus nga Kuksi, nuk përsëritet luftëtari. Eci më tej me një tjetër shkrim të rëndësishëm të gazetës sportive Panorama Sport. Prova e zjarrit, Kuksi dhe flamurtarit tregojnë muskujt në faqen 2 dhe 3. Duro snobon mallkimin e fushës, nuk dalim pa pik. Guri premton 15 gola, e kapim Skënderbeun, shkrimi I faqes 2 dhe 3. Eci më tej shohim të tjera informacione se takon futbollit në vend, të kusht Partizani I gjithi në sulm, dilema për Çanin. Në faqen 7, Basha haron Debjazin, kombëtare më e bukur me Panuçin, e lexoni në brendësipër të faqes 7. Antarët e KS lufta për Federatën Shqiptare të Futbollit, 23 kandidat për 9 vende në komitet, në faqen 11. Vjoj më tej me një tjetër shkrim, Tirana triumf me përmbysje në Cerik, Bardeblut, Shtypin edhe Turbinën, ringjallet Beslidhja, Bia Polonia, shkrimi faqes 7 dhe 10 të gazetës sportive më të madhe në vend, Panorama Sport. Fiton Mbylis të mori akuzon në Ballsh, në Rahën shoferin, është një tjetër shkrim I faqes 9. Ndërkohë, shohim tani informacionet se takon futbollit ndërkombëtar. Gattuso, Milan ende jo I bukur si Brad Pitt në Serie A. Janë këto informacione se takon futbollit në Serie A për të vijuar më tej. Itali Inter për turp nuk thyen dot as Crotonen në faqen 15. Angli Arsenali me 5 yje, City nis pushimet, e lexoni në faqen 18 dhe 19. Spanjë, Pacini trondit Realin, Sadiku e sheh nga tribuna në faqen 17. Basketbol për meshkuj, finale dramatike, Tirana fiton kupën kundër Teutës, e lexoni në faqen 13 të gazetës Panorama Sport. Kështu kemi përfunduar
me gazetën sportive Panorama Sport, teksa përcollëm tek ju edhe titujt më të rëndësishëm të informacioneve sportive nga futbolli në vend, por edhe ndërkombëtar. I rikthehemi edhe një herë gazetës shqiptare, risjellim edhe një herë në vëmendje titujt kryesor të saj. Devi Kasmi e vuri armën në kokë vrasësit të tij. Është ky shkrimi kryesor me cilën hapet gazeta shqiptare ditën e sotme. Pra pas skenat e krimit, viktima dyshoi, por më pas e la të lirë killerin grek. Dëshmia në polici e ishe efektivit forcave speciale greke, kush është Aurel Hoxhallari, i dyshuari si organizator dhe çfarë fiksuan kamerat e sigurisë, e lexoni në faqen 2 dhe 3. Për të vjuar më tej, me të tjerë tituj të rëndësishëm, flet koloneli Muslim Pasha i deti duhet një ekip me miratimin e presidentit në faqen 4. Ceremonia viti parë pa drejtorojnë Sadia, a i me jep forcë dhe kurajo për jetën, e lexoni në faqen 7. Majoranca lëvizjet në kryesin e Partisë Socialiste, kush ikën dhe kush vjen në drejtim, e lexoni në faqen 6. Kokain dhe heroin, 7 vet në pranga, është ky një tjetër shkrim i faqes 12 të gazetës shqiptare. Operacioni Forca e Ligjit, agjentët e infiltruar zbuluan bazën e drogës. Kush janë të arrestuarit në Shkodër, disa prej tyre me precedent penal, e lexoni në faqen 12 nga Senat Nikšići. Ekonomi tatimet, emrat e 127 bizneseve që morën gjoba për kasat dhe kuponat, është ky shkrimi i faqes 8. Shojmë tani suplementin Milosa, në brendësi të së cilit do të mund të lexoni: Oliver Schmidt më kanë fyer dhe kërcënuar pas librit për Skënderbeun. Historiani i ksenofobie skajshme, nuk kam shkruar se Kastrioti ka origjinë të pastër serbe. Ofendimet, njerëzit u nxitën nga Kadare, e lexoni nga Benandoni në brendësi të suplementit Milosao për ditën e sotme. Sikundër, shohim edhe opinionin e ditës nga Jorgji Kote, vit rekord me 30 data jubilare. Nga Pëllum Karameta, planifikimi 6-3 si një risi kurikulare, e lexoni në brendësi të faqes 22 të gazetës shqiptare për ditën e sotme. Kështu kemi përfunduar me gazetën shqiptare, por edhe me të gjitha gazetat më të rëndësishme në vend për ditën e sotme. Përsollëm tek ju titujt më të rëndësishëm të tyre. Mirë, ne do të shkëputemi në këtë momente së bashku, do të takohemi në edicionet informative.